Edisona, të përshëndes cilat janë të dhënat më të fundit që ke mundur të sigurosh sa i takon pikërisht izolimit të një familje në fshatin Muriqan të Elbasanit? Të përshëndes, Kassandra, të doja ta nisja këtë raportim me një apel për emergjenca civile të prefekturës së Elbasanit, gjithashtu drejtuar edhe bashkisë së Elbasanit për të ndërhyrë sa më parë në banesën e cila po rrezikon që të përmbytet nga uji, pasi që prej mbrëmjes së kaluar, sipas asaj çka thot vetë çifti i të moshuarve, të cilët janë aktualisht të izoluar pikërisht në shtëpinë që jeni duke ndjekur pas shpinësime, që prej mbrëmjes së kaluar janë munduar me mjetet e tyre që të kërkojnë ndihmë, por deri në këto momente askush nuk ka ndërhyrë për të ndihmuar dhe familja është e izoluar dhe e rrethuar nga uji. Është e pamundur të kalosh në drejtim të banesës dhe ata nuk kanë asnjë mundësi për të lëvizur, pasi edhe thellësia e ujit ka arritur në nivelet deri në mes të trupit dhe për ta është e pamundur për të kaluar. Gjithashtu nga bashkëbisedimi që unë kam pasur me çiftin e të moshuarve, shprehen se në brendësitë të banesës së tyre ndodhen edhe nipërit e mitur, të cilët kishin ardhur për vizitë, por që si pasojë e rreshjeve të dëndura që kanë vijuar nga mesnata e kaluar dhe deri mëngjesin e sotëm, edhe ata kanë mbetur të izoluar së bashku me gjyshërit e tyre. Apelohet për ndërhyrje, pasi në rast se niveli i ujit do të rritet sërish, të rrezikojnë edhe jetën. Gjithashtu bëj një apel për baktit të cilat janë duke kaluar në nivelin e ujit dhe rrezikojnë që të ngordhin dhe si pasojë të shkaktojnë një dëm ekonomik shumë të madh çiftit, të cilët thonë se është vetja mundësi që kanë dhe që mbajnë veten. Gjithashtu probleme të tjera kanë në fshatin Jagodin dhe gjithashtu në sipërfaqe të ndryshme të fshatit Muriqan janë toka të shumta të cilat janë përmbytur dhe si pasojë e përmbytjeve dyshohet të paktën sipas asaj çka thonë edhe banorët ka të bëjë me mungesën e pastrimit të kanaleve kulluese. Ka pasur vazhdimisht problematika me pastrimin e kanaleve kulluese dhe prej disa vitesh, të paktën në 5 vitet e fundit, banorët shprehen se janë përballur me përmbytje të tokave të tyre. Sa i takon bilancit në përgjithësi në qarkun e Elbasanit, ka pasur probleme në të 7 bashkitë e qarkut, ku më të rëndësishmet apo më problematiket e quajmë janë evidentuar në bashkinë e Belshit, ku sipas informacionit e emergjencave civile janë disa banesa që tashmë janë në pushtetin e ujit dhe po punohet për largimin e ujit dhe rikthimin e situatës në normalitet. Ka pasur probleme me rreshitjen e gurve në aksin Gram-Shmoglic, ka pasur prezencë të inerteve mëngjesin e sotëm, ku është ndërhyrë dhe rruga aktualisht është e kalueshme. Gjithashtu në qytetin e Elbasanit, si pasojë e bllokimit të kanalit kullues në zonën që njihet si ish metalurgjiku i Elbasanit, janë të paktën 5 banesa të cilat janë përmbytur nga uji dhe është duke u punuar për largimin e ujit dhe të inerteve. Ka pasur probleme dhe vazhdohet të punohet në fakt në njësinë administrative të Shalsit në bashkinë e Terrikut, ku rrezikojnë disa banesa që të përmbyten si pasojë e prurjeve të shumta të kanalit kullues. Edhe këtu, sipas informacioneve të marra nga prefektura e Elbasanit, është duke u punuar, por deri në këtë momente nuk kemi një raportim nëse situata është vendosur nën kontroll. Ajo që kam mbetet edhe një apel i vazhdueshëm për të gjithë qytetarët apo drejtuesit e automjeteve që do të vizin në rrugët e qarkut të Elbasanit, është që të tregohen për shumë të kujdesshëm gjatë ditës së sotme, pasi edhe në orët në vijim pritet të ketë një rikthim të rreshjeve të shiut dhe situatat në rrugë mund të jenë nga më të rrezikshmet. Ka probleme me energjinë elektrike në të paktën në 2 bashki të qarkut të Elbasanit, konkretisht në bashkinë e Terrikut në njësinë administrative të Klosit dhe të Mollasit ka ndërprerje të energjisë elektrike dhe gjithashtu në njësinë përparim të bashkisë të Peqinit, ku sipas informacioneve është takuar për arsye sigurie energjia elektrike, pasi ka dëmtime edhe të fidrave që furnizojnë në energji këto njësi. Gjithashtu janë në detyrë edhe punonjësit e OSHA-s, të cilët janë duke punuar dhe duke
identifikuar të gjitha problematikat që janë duke u raportuar në mas ta themi në qarkun e Elbasanit, pasi gjatë mbrëmjes ka pasur shkarkesa elektrike dhe gjithashtu erë të fortë, çka ka bërë që të ketë ndërprerje të energjisë elektrike në shumë njësi administrative. Kjo është pak a shumë situata në qarkun e Elbasanit, por i përsëris edhe një herë apelin nga vendi ku ndodhem për të ndërhyrë sa më parë në mënyrë që të vihet në ndihmë çiftit të moshuarve, të cilët janë të izoluar që prej mbrëmjes së kaluar. I bëjmë dhe një herë thirrje strukturave të Elbasanit që banesa ndodhet në fshatin Muriqan, njësia administrative Gjergjan dhe duhet vepruar sa më parë në mënyrë që të mos kemi një përshkallëzim të situatës.